Të ndeshjes në Suarek, ylli Prishtina ku yllësh në fitore jam me trajnerin fillimisht të yllit Fati Gezer, një intervistë të shkurtër si zakonisht pas ndeshjeve. Coach, first of all, congratulations on your win, fourth win on Prishtina, even though you lost from them in the final, but the cup is now over. I mean, after a few two or three losses at home, you came back, even though at one point you had the advantage of plus 16 points, but then at clutch time they had their chances. First of all, thank you very much, and I want to congratulate also Prishtina. They really fight and try to beat us here. It's normal. It's first half, we did a great job and we take the run, but this is not a credit. Normally this game must be like that. All our games with Prishtina, every time close. So is a 16 difference or 10 difference, it doesn't matter. Just we control the game. So controlling this situation is really tough, because it's a 16 points and somebody is coming from there, is a take the momentum. We control it again, and I think this is one thing that we did really good. Only 3 weeks left till the end of regular season. Are you starting to get ready for a playoff? Now we are. Since you are in a good position. Yeah, now we are just looking forward to how we are be in the best shape when we start the playoffs. Just we are concentrated on this. We are not calculating something to be in the which spot. For sure, every time there will be a higher spots will be much better. But we are just focusing on our how. Is our shape when we are going to playoffs. This is for us very important. I think we showed this after a very bad loss against Trepča. We give a great effort and reaction. I think we showed this. Coach, thanks and congratulations thank again you on your thank win. Ishë me trajnerin Fati Gezer të yllit, lidhur me në pyetjen e parë, lidhur me ndeshjen e sotme, edhe tha që edhe uron Prishtinën, normalisht kjo ishte fitoria e katërt e yllit kundrejt Prishtinës, edhe pse ka pasur ylli 2-3 humbje në shtëpi e resht këto ndeshje të fundit, por më në fund arriti të shënoi fitore, pra patën e përsinë në derë në plus 16 pikë dhe në pjesën e parë trajneri Gezer tha se kemi pasur lojë të mirë, por më pas pjesën e dytë edhe lodhja e bërit vetëm, pastaj në fund në clutch time pati edhe momente ku Prishtina ka mundur ndoshta ta fitojë ndeshjen, për atë pse nuk ndodhi ashtu do të folim më shumë pastaj edhe me trajnerin Malinkov, sidoqët jetë edhe 3 javë vetëm nga fundi i pjesës rregull të sezonit, janë në pozitë të mirë ylli, sidoqët jetë në pozitën e dytë. Trajneri Gezer tha se nuk jemi duke kalkuluar pas humbjes nga Trepča që ka qenë rënd, jemi duke u kthyer, por megjithatë nuk jemi duke kalkuluar se me kë do të na bien në cilën pozitë dhe me kë do të luajmë në play-off. Jemi duke shkuar dal nga dal për të përgatitur në play-off pasi ylli është në pozitë të mirë, pra thash edhe një herë për fazën e play-offit, vetë se ka siguruar matematikisht. Sidoqët jetë, pra në vazhdim do të shkojmë edhe me trajnerin Malinko për pak që po e pres që të na bashkangjitet.